Fundit si shikon zgjedhjet, do më thënë e tha edhe Arditi tashmë ka në shumë zone janë përvijuar dy kandidat, një i dal nga zoti Ali Beaj, një tjetër nga zoti Berisha. Nuk e din nëse jeni informuar që dje në orët e vona të pasdites, Kolegji i Kryetarëve të Drejtuar të PD-së zyrtare Pa. vendosi që të bëjnë grupet e punës, të krijojnë grupet e punës për të nxjerrë shpallur kandidat për Tiranën dhe Durrësin. Pra, PD-ja zyrtare e drejtuar nga zoti Ali Beaj do ketë kandidatin e saj për qytetin e Tiranës dhe qytetin e Durrësit. Për mendimin tim, kjo është më se sakt, më se durr, më se mirëpritur, në kuptimin që ata do të krijojnë fizionomin e tyre politike, ofertën e tyre politike. Në të kundërt, është e kotë që e kanë bërë këtë rrugë deri këtu. Dhe për të kthyer pyetjes suaj që ishte si do vazhdoj deri vonë, duhet të tregojmë i sinqert me demokratët dhe me njerëzit. Kjo është një krizë që duhet të konsumohet dhe nuk pa përfunduar kjo kriza, demokratët e kanë mundësi shumë të vogla për të Si fituar. përfundon kriza, se demokratët duan pushtetin, kanë përshtypjen. E sa, dakor, demokratët duan pushtetin absolutisht.